Gore, kafe që aty rrishmi, i pritshmi gjinë kysh po vjen me ble cigare. Edhe rahmetlia Fetalla Nishta, ninojke, po ata e zënë të Ramazani shumë. Edhe s'kishte o një gjysore, një orë, qështo, vakt iftari. Edhe e pash ata e kish zënë Ramazani. Po e disha që ata kur ta zë Ramazani me bo me ngucaj, gjun me shtag. Edhe unë dola te dera ka. Edhe pezia bati. Ashtu ka feta, ha. E, lodh, e mërzit. Allah i tha, po e ka pak bre gjali jem, jam lodh, jam mërzit. Apo e oninu shumë bre jam. Harro Allah, inshallah Zoti kabul ta ban nga Fetavic. Si vjet, ishte pak zamet. Ha, po pse bre hoq? Hash po, si vjet bre kish Ramazani 33 dit, ata si e kish zonë Ramazani, të nervozu. Be, kush ta ti bre, këtë ka gjujt me shtag, ha, unë e fjoh për dajre për jashtë aj gjamit, ka, e tha e gjamin. E që është, kur e zonë ke Ramazani, aj gjujke me shka kish në dorë, po mu se në më rroki se unë ja shkela dola jashtë, ai ra gjamit me shtag. Ai një sahat ju do ke ati shumë, se kur i thash 33 ditë, ai Ramazani ka 29 ditë 30, jo 33, po unë të baj gare me ta.